Rikthehemi së bashku në transmetim të drejt për drejt, si çdo të diel në Fox News është avokati Goxhaj. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Përmes postimeve të ndryshme në Facebook ditën e sotme ke njoftuar se do të flasim për një çështje shumë të rëndësishme që ka të bëjë me shpopullimin, por përpara se të kalojmë tek ajo, dua të ndalem tek denoncimi më i fundit që ka ardhur ditën e sotme. Në fakt bëhet fjalë për një ngjarje të datës 1 korrik, por që është publikuar vetëm ditën e sotme. Çështja e sulmit ndaj automjetit të publicistit Fatos Lubonja. Paralelisht me këtë është edhe miratimi i ligjit antishpifje. Çfarë mund të themi për këto të dyja? Janë bashkë. Si shkojnë këto të dyja bashkë? Nuk ndahen dot, janë dy anë të njëjtës medalje. Po unë dua sot të denoncoj një fakt shumë të rëndësishëm. Një vit më parë, intelektuali i njohur dhe kritiku i njohur, një nga më drejtuara që ka Shqipëria, Aurel Plasari mori një kërcënim që asaj nuk e bëri publike, ku i thuaj sa vajza ke, ku i ke vajzat. Ishte një personazh me një emër me Pietri. Kur bëri denoncimin zguri për një kërcënim që ishte bërë atij, pra për familjen, Aurel Plasari identifikoi të njëjtin person në print screening që ishte bërë. Është po njëjti person në fakt, padashur të ndërpres që ka komentuar në statuse të ndryshme në rrjetet sociale Facebook të gazetarëve të ndryshëm, dhe që është thënë që bëhet fjalë për një person me probleme mendore në fakt. Po pra, si puna e këtij Fatos Lubonjës apo jo? Dua të sqaroj këtë gjë, është shumë e rëndësishme. Qeveria ka një aspekt informal, që do thotë me telefona, me veprime ka njerëz të tyre. Këta kanë ndërtuar një network qenë sulmi në lloj formash, në nivele të ndryshme. Unë kam pas disa probleme para 3-4 vjetësh që më njoftuan që do më sulmonin fizikisht në rrugë duke gjetur pretekste të nivelit dytë. Pra, jo politike, jo. Unë atëherë denoncova dhe kam ndetur në 6 muaj me një thikë të madhe në çantë, të shoqëruar me këllëfin e saj kines, që ishte kulla Eiffel. Dhe kisha këtë për vetëmbrojtje, sepse në çdo moment prisja një sulm. Ka qenë viti 2014-2015. Shumë njerëz e kanë parë atë thikë, sepse mora një uftim të qartë dhe merrën direkt e shtëpia. Koncepti ishte që ata përdorin çdo lloj mjeti për dënuar, po kur unë kërcënova që kush do të afrohej tek unë do ta vrisja për vetëmbrojtje, ja bëra të qartë që kostoja e sulmit ndaj me do të kishte të bëjë me jetë dhe vdekje, nuk do të kishte të bëjë me fëlliqjen time mes rrugës nga 4-5 vjet që do më sulmonin. Dhe kjo bëri që ata ta pezullonin planin e tyre. Tani janë aktivizuar shumë fort gjithë Shqipërinë. Është një situatë shumë e rëndë, të thoja, në aspektin e asaj që quhet përmasë e re e dhunës. Sepse këta përdorin njerëz gjëra të sëmurë mendërisht. Njësoj siç mund të përdorësh një qend për t'ia sulur dikujt që ti e mban aty afër dhe me 2-3 veprime mund t'ia sulmosh, mund të sulmosh këtë duash. Kështu janë dhe këta gjoja me probleme të shëndetit mendor. Po thoni që bëhet fjalë për persona në fakt që nuk janë persona me probleme të shëndetit mendor. Është më serioze se kaq. Unë mendoj që problemet e shëndetit mendor, si një person që ka studiuar shumë në atë fushë, unë kam mbaruar dhe punë sociale dhe gjysma e programit punës sociale është psikologjia. Më ka rëndësisë edhe për arsye profesionale që të kem njohuri shumë të qarta në këtë fushë, edhe për arsye të profesionit avokatit, ka nivele të ndryshme të njerëzve të smur mendor. Ka njerëz që janë me probleme të egzageruara, ka me probleme jo dhe aq të egzageruara. Por është një fakt që shumë nga këta njerëz që përdoren nga pushteti nëpërmjet pikave të forta, pra një fort, për shembull, po themi, këtë tipin e Greqisë që sulmonte Aurel Plasari dhe zgurin, çuditërisht njerëzit thonë që është mik i Tomdoshit. Që do thotë këta njerëz i mbajnë afër, ka friends me të madhe tonën. Dëgjoj pak. Janë njerëz që i mbajnë afër. Po e them shumë plot këtë. I mbajnë afër dhe i nxisin, sepse niveli i sëmundjeve mendore është shumë diferencuar, nuk mund thuhet i smur mendor dhe mbaroj. Ka njerëz që shpërthejnë emocionalisht. Ka dhe njerëz që përdoren për të orientuar në forma të caktuara, në mënyrë që qeveria nëse thotë po zdia gjon dhe për ta bërë dhe më të rrezikshëm personin në syt e të kërcënuarit. E mëse i smur mendor është ai s'man përgjithësi. Çfarë kemi ne? Edhe të shohin kështu. Që do thotë, rasti i Fatos Lubonjës një rast i papranueshëm. Është një rast që nuk mund të kalojë dot me shëndetin mendor. Pse? Sepse ç'ne ai shëndetit mendor e pas ka problemin me dialogun politik të Fatos Lubonjës. Me këto janë dy gjëra krejt çmendura. Kjo është e çmendur. Kjo do thotë jesh i smur mendor, ta quash normale gjë të tillë. Këto nuk janë sulme që ndodhin rastësisht dhe nuk ndodhin nga njerëz të smur mendor. Janë njerëz të nxitur, të orientuar të smur mendor, do i quajmë, paksa që i përdorin për këto gjëra. Dhe kjo i bën dhe më të rrezikshëm. Dhe këto janë gjitha vegla ndoracet e skuadroneve të pushtetit. Ky pushtet ka shumë skuadrone. Mund ka rastisur një jetë që të njifem me lloj kategorish. Dhe në përballjen time me këta, çfarë s'kam parë me sy. Unë i njoh mirë dhe di të flas qartë për këta.
Këta përdorin edhe bandat më të rrezikshme të Shqipërisë për kërcënuar intelektual. Në 2017 mund ka kërcënuar një nga bandat më të rrezikshme të Shqipërisë, po brenda natës ata u tërhoqën sepse e panë që video ime live shkoi në Amerikë. Ka qenë koha zgjedhjeve. Kjo i ndodh shumë njerëzve, shumë miqve të mi. Kjo i ndodh shumë shqiptarëve. Këta përdorin çdo lloj mjeti për këtë gjë dhe rasti i Fatos Lubonjës nuk është një rast i një smur mendor që duhet të kalojë kaq kollaj. Dhe është mënyra, është si thosh, ana e dytë e zbatimit të ligjit antishpifje. Po përdorin edhe paran, edhe gjobën ndaj botuesve, edhe ndaj atyre që flasin. Po përdorin njëkohësisht sepse kjo diktaturë është një fazë 3. Por unë do të them diçka shumë kontradiktore në këtë moment. Që duhet krejtësisht, si thosh, e pa kuptim të bashkosh të dyja. Kjo diktaturë është në fazën e saj më tegër. Është në momentin ku ajo ka shpërthyer dhe ka dalë nga të gjithë, si thosh, tapat e shisheve që kanë mbajtur brenda. Sepse është ai momenti që këta e kanë kuptuar që kanë humbur autoritetin politik. Këta janë vetëm me forcë, këta nuk kanë asnjë grim autoritetin pushtet, që do thotë e kanë jo legjitim pushtetin si në aspektin moral, ashtu dhe shoqëror. Por po këta kanë dhe një problem tjetër që është e kundërta e kësaj. Kjo është diktatura më qesharake në 100 vjet e fundit kudo në botë. Kur them qesharake, qesharake. Pse është qesharake? Është qesharake sepse që kur u shpik Facebooku, ju kryua njerëzve një mundësi lirie. Dhe Genseko, Avni Delvina, Bryli Broadway, Lolita, dhe disa aktorë të tjerë të rëndësishëm, po marr këto të katër për ta bërë më të plot panoramën e asaj që njerëzit na kuptojnë, i kanë nxjerrë ndryshku. Janë zërat e kanë zhveshur kritik le të themi që ka dhe të tjerë. Revolucion. Është Ylli Dylgjeri, është Armir Shkurti. Nuk e kam, nuk duhet, sepse kam frikë se do harroj emra. Dakor, po ka një. S'duhet harroj emra dhe më mirë mos përmend emra. S'do harroj emra. Ajo që dua të them është që kjo është diktatura më qesharake sepse është ndërtuar një lloj opozite qytetare, ai asaj që këta e ka zhveshur nga çdo lloj serioziteti. Kur kalojnë këta në rrugë njerëzit qeshin. Si mund të kesh autoritet kur njerëzit tallen me ty? Kur kalon Edi Rama e Orion Velia, janë dy figurat më të larta të pushtetit, tallet gjithë dynjaja. Qeshin njerëzit, shikoj këtë, ose nxjerrin e veri. Por edhe qeshin, edhe tallen. Janë personazhet më qesharak që mund të ketë parë ndonjëherë, po themi globi, që në një vend ketë një diktaturë dhe njerëzit kanë qesharak. Si lidhet gjithë kjo situatë me ligjin antishpifje, se dua që të krijojmë kohën e duhur që të flasim edhe për çështën tjetër. Këta janë bërë qesharak sa kërkojnë të mbrohen me çdo mjet. Dhe ligji antishpifje është pjesë e kësaj gjëje. Ligji antishpifje kërkon të mbrojë këta nga cipa e bojës që u ka rënë, është një lloj boje që duan t'i vënë, pasi u ka dalë ndryshku për jashtë, e kanë parë gjithë. Domethënë, ligji antishpifje lidhet pikërisht me groteskën e kësaj qeverie. Se njerëzit thonë që lidhet me denoncimet e skandaleve. Që të jemi sinqert, nuk është problemi ke skandalet e parave. Është problemi që faqet online, rrjetet sociale kanë ndërtuar një lloj parodizimit këtyre, sa këtyre u ka zhveshur çdo gjë. Këta e kanë me ditë jetën politike. Kur e them me ditë, sepse këta çdo ditë që kalon, sado të dhunshëm të janë të papranueshëm, janë të pasupërtuar se njerëzit tallen me ta. Tallet një shit, tallet një, po themi, person që mbledh kanaçe, tallet një intelektual, tallet një profesor, tallen të gjithë. Po të shoh statuset e të gjithë njerëzve që shkuan për ta, që nga një nivel me shkollë të mesme dhe se ai që është akademik me 3-4 universitete apo me një botë të tërë produkti dijesh, të gjithë përdorin ironi dhe talljen. Ka një lloj humori, një lloj qeshje të zezë, humorizim mund ta quaj për shkak të asaj që po ndodh në Shqipërisë. Por këta e kanë humbur dhe ky është problemi i ligjit antishpifje. Kjo është nervozizmi që po përdorin këta qenë rrugëve që gjojnë të sëmur mendor. Cili është rreziku? Rreziku është nga një anë që ne të heshtim për rastin e Fatos Lubonjës. Ta kalojmë kështu si me të qeshme. Ta kalojmë më se një smur mendor. Jo. Ajo është shumë e rëndësishme që ne të fokusohemi ke rasti Lubonja. Sepse duke fokusuar ke rasti Lubonja, fokusohemi ke gjithë rastet tjera për të nxjerrë bojë një skenari që këta përdorin me të sëmur mendor. Duhet bërë të qartë që nuk janë të sëmur mendor. Janë instrumenta me probleme mendore që po i përdor pushteti duke i nxitur, duke orientuar, duke i fryrë në vesh merru me atë. Kjo është një skemë që ne e njohim shumë mirë. I shkojnë afër dhe i thonë merru me Lubonjën dhe i nxisin dhe këta i kanë identifikuar njerëzit që u duan, por ka dhe njerëz që bëjnë se sëmur mendor. Që i cop kartele që shko ke komision mjeko ligjor dhe nxirë veten sikur si rreu nga turta e kokës. Ku pas kanë kohë smurt mendor të merren me njerëz që shkruajnë libra. Ku pas ka ku erdhi dita që smurt mendor do merren me Fatos Lubonjën, me Aurel Plasarin. Ku ka ardhur dita mo? Po s'ka ardhur kjo ditë. Kjo nuk ndodh, është koincidencë ekstreme sidomos në moment. Smurt mendor merren me lloj ka gjërash. Po nuk është ky, si thosh, rasti konkret që mund të ndodhi. Kjo është si thosh më e fundit e mundshme. Pikërisht kjo ndodhi para. Dhe kur ndodh pikërisht në kohën e ligjit antishpifje.
Çfarë është ligji antishpifje me dy fjali, që mos zvonohemi? Ligji antishpifje është një instrument krejtësisht ilegjitim, i papranueshëm nga gjitha standardet ndërkombëtare të Bashkimit Evropian, por dhe të OKB-s, që lidhet me drejtat e njerëzit dhe me lirinë e fjalës, i cili është shpikur me çdo kusht nga pushteti, pikërisht si një mjet mbrojtje ndaj momentit që ata po mbushin valixhet për të ikur nga Shqipëria. Unë kam kohë që them që Edi Rama nuk e ka të gjatë pushtet, jo për, ose më saktë, e ka të gjatë pushtet për Lul Bashës, se kjo do kishte qenë në mars, por ky person nuk e ka të gjatë dot, nuk e mbyll dot 2019-ën. Dhe ligji antishpifje është një mjet presioni gjatë kohës që po mbush valixhet, me këto PPP të reja, me këto tendrat e rinj, me rrugët e tjerë, që i duhet për të mbajtur në presion palët. Mua më ka ardhur pardje një rast skandalos, Edi Rama e kishte bërë padi një zonjë Sevim Arbanës. Zonja Sevim Arbana është një grua në moshë, e cila është një aktiviste e njetë të tërë. Unë kur s'kam shkuar, si tush, në të njëjtën ligj me zonjën për kace, po kur më thanë që e ka hedhur Edi Rama në gjyqja atë për shpifje, me të parën i thashë, dua unë këtë rast, thash. Do ta marr bashkë me Eraldin, nuk duam asnjë lek. Pse se kur vjen puna që Edi Rama, kryeministri, me gjithë ato pushtete, televizione, para, banda dhe çdo gjë tjetër, merret me një zonjë në moshë, si Sevim Arbana, ti kupton standard, nuk ka të bëjë me Sevinin. Ju e dini që ai ka hedhur në gjyq gjithë mediat. Ka hedhur në gjyq gjithë mediat për rastin e Reas, apo? Dhe unë jam bashkë me Eraldin avokat të 3 mediave, njëkohësisht, dhe e bëjmë me shumë qefat punë, sepse do t'i nxjerrim bojën Reas me gjithë Edi Ramën, me gjithë Linda Ramën. Koncepti është që këta kanë filluar një dhund plot, mua ma kanë bërë personalisht që në vitet 2005, ju e dini 18 gjyqe dhe kallëzim penale sa ka mu s'ka njeri, por tash ka ardhur momenti që ta shtrinë, jo sepse duan të fitojnë gjyqe, më besoni, dhe është shumë e rëndësishme. Nuk është lufta për të fituar gjyqe, është për të mbajtur presion. Është procesi më i rëndësishëm se rezultati. Unë e kam provuar që nga 2005 këtë gjë. Procesi kishte më shumë rëndësi se rezultati. Që unë isha gjithkohës i zënë me gjyqje. Çdo javë duhet shkoja në një gjykat për të marrë me gjyq. Që të ndjesha gjithkohës në presion. Nuk e kuptonin dot që po bëja trajnimin për avokat. Që në 2005 deri 2014 kur hapëm zyrën me Eraldin. Koncepti është që dua t'ia sqaroj publikut. Këto ligje nuk kanë për të miratuar kurrë. Këto ligje dorëzon, janë mjete presioni. Dhe ne duhet të reagojmë fort për të mos i lënë këto ligje të bëhen ligje, por nga ana tjetër, të kuptojmë një gjë. Fuqia jonë më e madhe është që ne këta kemi bërë qesharak. Dhe disa personazhe në median shqiptare online, që i citova dhe më parë, Armieri, Ylli Dulgjeri dhe shumë, nuk po më vjen emra se ke parasysh të duash të kujtosh emra në moment e ke shumë vështirë megjithëse aty i ke përballë për ditë, apo faqet e mëdha siç janë Bryli dhe Melolitën, apo personazhet e famshëm të imazhit siç janë Gen Seko dhe artisti i madh Abdul Delvina. I kemi nxjerr bojën ne shqiptarët këtyre njerëzve. Jo opozita, se duhet ta theksoj të mbaj mend në 2012-2013, kur bëshin fushatat elektorale, paguaj shpare e madhe për të prodhuar imazhe sa më shumë kundër qeverisë së Partisë Demokratike. Çfarë nuk bëheshe? Kundër LSI-s, kundër PD-s, po hidhe shpare e madhe për këtë punë. Nuk ka gjë më të bukur të shohësh që secili e bën nga shtëpia vet, pasi kokrrleku dhe rezultati është jashtëzakonshëm. Ato 85% shqiptarë që nuk shkuan të votojnë, ta them me sinqeritet, nuk ishin nga Partia Demokratike. Ishin nga populli shqiptar kritik që ka ndërtuar një ndërgjegje qytetare në nivelin virtual, në rrjetet sociale, ku ka pikat e referencës, siç janë këto faqe që përdora, apo dhe shumë aktorë tjerë, se nuk dua ta fokusoj ke disa njerëz, po dua të tregoj modelin, ka rëndësi modeli, dhe pikërisht ligji për shpifjen duhet goditet urgjentisht nga të gjitha rrjetet sociale dhe si solidaritet kolektiv. Solidaritet kolektiv do thotë, nëse ne gjithë jemi bashkë, gjithë jemi dakord dhe ta kundërshtojmë këtë gjë, kjo duhet shprehet edhe nëpërmjet asaj reagimit virtual që quhet. Sepse nuk ka të bëjë me pistëkun që bën një media apo me mungesën e përgjegjësisë që ka një portal në një moment caktuar. Ka të bëjë me atë që nuk është ndaj tyre sulmesh, ndaj nesh. Ato janë preteksti për të friksuar ne. Kjo na bën që të jemi gjithë solidarë. Mbetet për të parë se si do të jetë reagimi në fakt lidhur me këtë çështje. Paralelisht, për gjatë javës që lan pas, ka të rishur jo pak në vëmendje deklarata e fortë e presidentit Meta, mesazhi që ai i ka dërguar George Soros. Kjo shoqëruar me një letër të hapur që do t'i dërgohet presidentit Meta, apo jo, ditën e nesërme. Paralelisht, sot në orën 18 me orën tonë në Washington DC, përpara shtëpisë së Bardhë, do të ketë një protestë të shqiptarëve aty. Janë ngjarje si thosh për një javë, për 10 ditë kanë ndodhur gjëra që s'kishin ndodhur në 10 vjet. Protesta e patriotëve shqiptarë në Amerikë sot në ora 6, reagimi i presidentit të Republikës, nuk do thoya Meta, do thoya presidenti i Republikës,
që akuzoi për komplotin e Sorosit ndaj Shqipërisë, që është teza jonë më e vjetë dhe më e rëndësishme, tregon një përmas të re. Dhe ju siguroj që ajo që ka filluar nuk mund të ndaloj dhe doj meta tash. Sepse ka shkuar ekoja, po përhapet ekoja. Unë në konsultim me shumë kolegë arritëm në konkluzionin që do ishte shumë e rëndësishme që nesër në orën 5 kur Meta ka seancën në parlament të hetimit ti për shkarkimin e ti, ne të ishim tek ai për dorëzuar dosjen tonë me disa të dhëna shumë interesante që vërtetojnë tezën e një agende për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë, ku brenda është reforma në drejtësi, brenda është kapja institucionale, kapja ekonomike e këtij vendi, vrasja e këtij vendi dhe mbi të gjitha depopullimi i këtij vendi. Ne kemi mbledhur fakte dhe prova pafund dhe menduam që ora 5 kur mblidhet Gramozruçi me Edi Ramën, me Taulant Ballën dhe me ato lëngjet me detashmentin e komunistëve të rinj tashmë në Shqipëri, sepse kanë kthyer Shqipërinë në monopartizëm total, do të kishte shumë vlerë nëse në të njëjtën orë ne kishim live, po siç janë kamerat, se ju e dini, një kamera jep një pamje tjetër, pra të dyja live, do të ishte shumë e bukur që një grup qytetarësh të nivelit aktivist, intelektual, nga bota akademike, bota universitare, profesionist, pra rreth 60 vjet, 70 vjet, të ishin ftuar ke presidenti në ora 5 masdite, dhe kjo organizohet brenda 3-4 orësh, nuk është ndonjë problem. Ne kemi dosje shumë të mira që mund ta prezantojmë me videoprojektor apo me ekran të madh, ku paraqesin pikërisht disa pika dhe do doja që ti shtjelloja një nga një në parim, ku besoj unë, mbase e kam dhe gabim, po si unë kam menduar dhe shumë tjerë, njerëzit nuk do preferon të dëgjonin Taulant Ballën dhe Gramozruçin. Do preferon të dëgjonin denoncimin e një agende të Sorosit, që është genocid, rënim, falimentim, shpopullim. Dhe jemi përballë sheshit Mejdanit, që nëse ne nuk jemi të besueshëm, atëherë ja kemi futur kot kaq vjet, që thotë gjithçka që kemi bërë ka qenë kot, ose ne jemi shumë interesant. Ku po çon kjo? Ndërkohë që shtjellojmë edhe pikat. Unë do doja që fillimisht ti kërkoja regjistë të jepte një kronikë që dje kam parë ke Fox News dhe më ka bërë shumë përshtypje dhe ka qenë shumë frymëzuese, pavarësisht se shumë e dhimbshme. Është një qytetar nga Kruja në Mosgaboj, i cili ka një mesazh e ndjekim në këto momente. Arsye sepse këtu janë njerëz që kanë bën 2 klasë shkollë, kanë marrë një diplomë, kanë futur në xhep dhe nuk kanë praktikë pune, nuk kanë praktik jetë, nuk njohin familje, nuk njohin domethënë kulturën e punës. Nuk e njohin domethënë se si të bisedohet me një qytetar thjesht, me një qytetar të pafajshëm, edhe sikur të gaboj. E sqaro edhe e bind personin. Jo merre personin, merre dhe futet në burg. Pse i bëni njerëzit të padashur? Pse i bëni njerëzit që të marrin një rrugë shumë të keqe? Nga kjo pakënaqësi ti ke vendosur? Unë me këtë pakënaqësi nuk u bëhet të mos që ti bi hasha. Këti veni tim që nuk bëm që të zvima. Jebi dom 3 vjet kam që s'ka më Shqipëri. Edhe s'u bëhet më erdh më në Shqipëri. Faleminderit. Ka vendosur të largohet. Pse? Sepse arrestuan pa drejt 40 ditë se po bënte murin e shtëpisë tij. Unë sot dua t'i lexoj publikut në mënyrë ekskluzive do ta quaja një paragraf nga memorandumi i Vasot Çubrilović i 7 marsit 1937 i paraqitur qeverisë së mbretërisë serbe dhe Akademisë së Shkencave serbe, që quhet Dëbimi i shqiptarëve. Do doja ta lexoja sepse shqiptarët do të habiten se çfarë ka ndodhur sot në Shqipëri, do ta gjejnë në vitin 1137 të shkruar nga dora e një armiku të shqiptarëve serb që kërkonte të shpopullonte Ballkanin nga shqiptarët. Unë do të lexoj vetëm një pjesë të shkurtër nga kapitulli Mënyra e shpërnguljes. Ndërkohë regjia na ndihmon edhe me foton. Po kam një foto shumë interesante të Vasut Çubrilović dhe George Soros. Thuhet, sikurse kemi theksuar tashmë, shpërngulja në masë e shqiptarëve nga trekëndshi i tyre është i vetmi kurs për ne. Për të realizuar shpërnguljen e një popullsie të tërë, kërkesa e parë që të krijohet një mendësi e poshtatshme. Ajo mund të krijohet në mjaft mënyra, thotë. Prandaj gjëja e parë që duhet të bëjmë është që të bindim klerikët dhe njerëzit e tyre me influencë me anë të parave dhe kërcënimeve që ata të përkrajnë shpërnguljen e shqiptarëve. Duhet të gjenden sa më shpejt që të jetë e mundur agitatorë nga Turqia, në qoftë se ajo do të na jap për të përkrahur shpërnguljen. Dëgjoni pak, ata duhet të ngjallin krenarinë për shtetin turk mes masave. Shtrëngimi i ushtruar nga aparati shtetëror. Një mjet tjetër do të jetë shtrëngimi i ushtruar nga aparati shtetëror.
Ligji duhet zbatuar deri në 1 për të bërë qëndrimin e shqiptarëve të padurueshëm. Dëgjoni se shumë e bukur me atë që pam. Gjobat, burgosjet, zbatimi i egër i urdhëresave të policisë, si ndalimi i tregtisë jo formale, prerja e pyjeve, dërmtimi i bujqësisë, lënia e qenëve zgjidhur, puna angari dhe mjetet të tjera që mund të përdorë një forcë policore me përvojë. Nga pikpamja ekonomike, thot tani, mos pranimi për të njohur tapite e vjetra të tokës, puna me regjistrimin e tokës që duhet përfshi menjëherë vjelin e pamëshirshme të taksave dhe shlyrjen e të gjitha borxheve private dhe publike, rekuizimi të gjitha kullotave shtetërore apo komunale, shfuqizimi i koncesioneve. Bëhet fjalë për koncesionet e ujërave, burimeve të ujore e tjera që përdoren në bujqësi. Heqja e lejeve për ushtrimin e profesionit, pushimi nga puna në zyra shtetërore, private apo komunale e të tjerë, do të shpejtojnë procesin shpërnguljes tyre. Dhe e fundit, masa në fushën e jetës private dhe shëndetit. Zbatim me dhunë i të gjitha dispozitave, madje dhe brenda shtëpive, do të dëgjoj pak, në ndalimin brenda shtëpive duke rrëzuar të gjitha muret dhe gardhiqet rrethuese. Kronika që pam. Për atë murin që thoshte ai, për atë murin. Zbatimin me rreptësi masave veterinare që do të pezullojnë në ndalimin e shitjes së baktive në treg, gjithashtu do të aplikohen në një mënyrë më efektive. Më të më dali një shqiptar dhe të më thotë që nuk pas Shqipërinë e këtyre 6 vjetëve apo të këtyre 29 vjetëve. Le të më dali një shqiptar dhe të thotë që nuk dëgjoj nga unë atë që po ndodh. Është shkruar në 1937 nga Vaso Çobrillović në mars 37 dhe unë duhet ju të kujtoj një gjë shumë të rëndësishme. Pse shkruhet aty 8 tetor 2013? Po, do ju pyesja tani në fakt. Pse tetor 2013 pas ardhes në pushtet të sepse dokumenti që duam t'i paraqesim nesër presidentit është i tetorit 2013. Dhe çfarë ka në atë dokument? Në atë dokument thuhet që qeveria shqiptare nëpërmjet George Sorosit, fondacionit Soros, ka lidhur një kontratë me institutin e themeluar nga Sokrates Kokalis dhe Lenius Papuljas, Center for International Development, për të bërë të gjithë programin ekonomik dhe social të Shqipërisë. Dhe në dokument thuhet, tekstualisht, në dokumentin që do t'i paraqisim nesër në qoftë se do na presi presidenti Meta, në qoftë se qeveria shqiptare nuk zbaton pik për pik objektivat e fondacionit Soros, financimi ndërpritet. Dhe po ashtu shoqërohet me një dokument që financimi është përsëritur 4 herë. Që do thotë është rinovuar 4 herë. Pra, sipas dokumentit, qeveria shqiptare ka bërë çfarë ka dashur George Soros. Është një dokument konfidencial ky? Ky është dokument privat dhe konfidencial, ose më saktë, të gjitha dokumentat që nxjerrim ne, vërtet janë publike, por janë publike se i bëjmë ne publike. Fondacioni Soros Shqipëri, po të futet çdo kush në faqe, është i vetmi fondacion Soros në botë, mos harroni janë 100 fondacione Soros, që kur futesh në faqen e tij kanë zhdukur të gjithë raportet financiare. Tetor 2013, sepse në 29 tetor Jonas Rolet pohon që sapo është bërë një kontratë me Institutin CITPRA për të gjithë platformën ekonomike të Shqipërisë që përfshin PPP-t, zonat e lira ekonomike, ankandet, tendrat, energjinë, arsimin, pensionet. Çfarë do thotë? Do thotë që pas ka një program që bëhet në një institut themeluar nga 2 grek, ku njëri nga këta grekët, se shumë e rëndësishme kjo, rezulton të jetë spiun i shërbimeve sekrete të Bashkimit Sovjetik në vitet 80 kundër NATO-s. Sokrates Kokalit, i zbuluar në Rumani në vitin 2001, dhe dosja e tij është dorëzuar nga prokurori gjerman në Athinë. Në mëngjesin e asaj dite gjithë shtypi grek jepte këtë lajm, por në orën 9 del me urgjencë në konferencë shtypi shefi i shërbimeve sekrete greke të asaj kohe dhe thotë, të ndaloj me njëherë sulmin e zotit Sokrates Kokalis, i cili është një patriot i nderuar grek, i cili punon për interesat e Greqisë në rajon dhe më gjerë. Sokrates Kokalis rezulton të jetë kofinancuesi i bursave të shqiptarëve me George Soros. Që do thotë, bursat që jepte Sorosi, një pjesë të parave i paguan dhe Sokrates Kokalis në ato që quhen mbi master e doktoratura. Dhe njerëzit e Sokrates Kokalis, siç është për shembull Kosta Bariaba, që punon për Greqinë, më kanë dhënë informacion para se të vija në emision, që mund të jetë bërë një nga shefat më të rëndësishëm Shqipërisë të kontrollit të dokumentacionit historik të Shqipërisë, që mund të jetë ose në arkiv shtetit ose informacione klasifikuara. Mbas këtij emision do bëj verifikimin e nevojshme që është në një është e sigurt, por se në cilin nuk isha i sigurt. Sokrates Kokalis
është personi i cili ka prodhuar në Shqipëri njerëz të vet në pushtet, në media dhe që ka punuar gjithmonë ngushtësisht me George Soros. Unë e kam njohur personalisht networkun e tij në Greqi në vitin 2001, ku kam qenë atje bashkë me Gent Spollën, kam qenë atje bashkë me Blen Fevziun, bashkë me Remzi Lanin, pikërisht në një aktivitet që bënte Soros dhe Sokrates Kokalis në 2001. Unë atë nuk e dija që Sokrates që Kokalis ishte emër njeriu, e dija në emër kështu, qyteti e gjëra. Më pas e kuptova me kë kisha të bëja dhe informacioni që unë dua t'ia publikut është si mundet një institut i cili është themeluar nga Sokrates Kokalis dhe Lenis Papuljas të marrë përsipër kontrollin e diasporës shqiptare. Dëgjoni dhe të diasporës shqiptare. Dhe stafi tjetë me ekspert nga Maqedonia dhe nga vendet si Serbia. Pse? Çfarë ndodh? Sepse po punohet, kanë marrë një databazë nga qeveria shqiptare dhe po ndërtojnë në Amerikë dhe në Evropë që e kanë këta në kontroll mbi të gjithë diasporën tonë. Kur në kohë komunizmi s'ka arrit dot njeri. Nuk ka arrit 100 vjet që të kontrollojë njeri, po u duhet edhe për zgjedhjet e Amerikës, por u duhet edhe për gjëra që unë nuk i di. Ky instituti është dhe materiali që keni publikuar në Facebook me një gazetare greke. Po, pikërisht. Dhe duam t'ia paraqisim presidentin këtë dokumentacion se si përfaqësuesi i këtij instituti, që quhet Ricardo Hausman, deklaron në mediat më të mëdha të Sorosit në botë, që ka një network në gjithë botën, në 7 gjuhë huaja dilte, thoshte ashtu siç kemi bërë në Kukës, me traun e Kukësit, pra, ashtu siç kemi bërë në Shqipëri, do ta bëjmë gjithë në Europë. Dhe i njëjti person bën reklam për atë që quhet mrekullia shqiptare. Ky postër që është në sfond, nuk e di, a mund po e duket? komenton Altini, na ndihmon regjia. Po. Ky postër që është në sfond tregon pikërisht atë që quhet agenda për rënimin, falimentimin, shpopullimin, por në thelb është edhe kapja e gjithë shtetit. Është ajo për cilin flasim. Aty janë 8 këmbë të oktapodit dhe secila këmbë përfaqëson një element që është shpjeguar në atë dosje që ne duam t'i prezantojmë presidentit. Është njëta dosje më pak i zhvilluar, që deshëm t'i prezantojmë Lulit Keçadra, por nuk u bë e mundur në 2017. Po, 2017. Pikërisht këtu paraqitet se si reforma në drejtësi është bërë pikërisht e konceptuar që në 2013 nga Soros. Dhe në dokument thuhet tekstualisht se si Soros do loboj të ambasada amerikane dhe Bashkimi Evropian si 2 pikat forta me influencë Shqipëri që ti bindi shqiptarët nëpërmjet presionit të tyre që duhet bërë reforma që do Sorosi. Dhe kjo e komprometon dhe Amerikën edhe Europën në mënyrë më skandaloze të mundshme. Dokument origjinal i George Sorosit. Unë në momentin që u fut Oriola Pampuri isha duke shpjeguar një moment shumë të rëndësishëm që çdo kush në televizor mund ta verifikojë. Në këtë moment kushdo mund të futet tek fondacioni Soros në botë. Mund shkruaj soros.al, mund shkruaj osfa.al, mund të futet ke Soros New York, çfarë do të shkruaj? Nuk gjen dot një fondacion Soros në botë përveç Shqipërisë që të mos ketë të publikuar raportet financiare. Futun në Shqipëri. Është zhdukur çdo dokument, nuk ka asnjë raport financiar. Se në Shqipëri dhe jo në një vend tjetër. Por më fal, ndodhen në Amerikë për Shqipërinë. As në Amerikë nuk gjen gjë për Shqipërinë. Që do të kanë zhdukur çdo të dhënë për Shqipërinë. Është i vetmi rast në botë. Më fal, kjo nuk është shkelje e ligjit. Kjo është tamam vëmtari shërbime sekrete, armiqësore do ta quaja. Sepse ata fshehin se çfarë po bëjmë me paratë e tyre në Shqipëri. Nuk ka ndodhur kurrë. Unë kam në shtëpi 10 raporte të Sorosit nga viti 2000 dhe deri në vitin 2008. Që bie 2009 raporte i bie. I kam marrë që atëherë, i kam gjetur në kohë të shkuara. Ato nuk gjenden më, vetëm unë i kam në kompjuter. Nuk janë më ke fondacioni Soros. Të tjerat nuk bëhet fjalë fare. Kanë zhdukur gjithë dhëna, por ne kemi gjetur shumë të dhëna, pasi të gjitha ruhen në këtë botë, dhe fondacioni Soros ka të shpjeguar me detaje se si ka planifikuar bashkëpunim me deputet Partisë Demokratike 2013. Oert Bylykbashi. Që kemi publikuar dhe më herë. Po, Oert Bylykbashi. Me shok ka qenë me fondacioni Soros bashkë me Taulant Ballën me shok në 2013 para zgjedhjeve duke bërë planin për reformën drejtësi. Takimi Lul Bashës me George Soros në 2014 në 5 dhjetor është thjesht certifikim që do ta bëjë Soros, asgjë më shumë. Kemi të bëjmë me një plan për të kapur drejtësinë dhe skemat e dokumentave që ne disponojmë tregojnë se si u kap KLP-ja, si u kap KLG-ja dhe PD-ja nuk foli kurrë për rolin që kishte fondacioni Soros. Dhe finalja kush ishte? Finalja ishte që sot Shqipëria
ka virusuar të gjithë Europën, duke çuar në Strasburg njeriun më të afërt të George Sorosit, drejtorin e programeve të George Sorosit, Darian Pavlin, si gjykatës së Strasburgut, në konsensus të plot të Partisë Demokratike, të cilëve megjithëse u kanë bërë presion publikisht një javë rresht që protestoni ke Orban, protestoni ke Salvini, protestoni ke Nigel Farage, protestoni ke gjitha forcat konservatore, që të mos e lejojnë zyrtarin e Fondacionit Sorosit të gjykojë hungarezët, të gjykojë gjermanët, të gjykojë francezët, italianët, anglezët. Çfarë kanë bërë këta? Këta kanë heshtur që ata ta votojnë dhe ata kanë votuar kandidaturën e Shqipërisë. Ata nuk kanë pasur informacion që kandidatura e Shqipërisë ishte njeriu krau djathtë i George Sorosit, që ishte drejtori i programit të reformës së drejtësisë së Shqipërisë. Pse i them këto gjëra? I them sepse ne kemi virusuar gjithë Europën. KLP-ja, KLG-ja sot drejtohen nga zyrtarët e Fondacionit Soros. Naureda Allabani KLG-n, Gent Ibrahimi KLP-n. Duke u kthyer, nuk e di nëse ke lënë diçka tjetër të rëndësishme dhe të re për thënë. Për drejtësinë, doja thoj edhe një të fundit. Doja thoja faktin që rënja e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës të lartë nuk është një proces ngadalësimi siç po rreken të gjithë të tregojnë. Po gënjej dhe po ja vënë fajin njëri tjetrit. Janë mashtrues, janë gënjeshtar të gjithë. PD, PS, LS janë të gjithë gënjeshtar. E vërteta që në dokumentat e Sorosit shpjegohet qartë që s'do të ketë gjykatë lartë dhe s'do ketë gjykatë kushtetuese. Është absurde kjo për region. Aty shpjegohet që vetingu do fillojë nga lart poshtë. Dhe nuk mund të zëvendësohet dot kur e nis nga lart poshtë, në qoftë se ti s'ke bërë vetingu nga poshtë. Që do thotë është planifikuar që në fillim e kanë votuar këta gënjeshtarët për katës, që të mos ketë as gjykatë lartë dhe as gjykatë kushtetuese. Kemi kaq vjet që e themi që ishte planifikuar kjo gjë. Sorosi ka planifikuar që Shqipëria të jetë në një moment caktuar pa gjykatë kushtetuese, që këto ligjet që po grabisin Shqipërinë në kuadër të agjendës për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë, të mos kishte gjykatë kushtetuese, sepse një vend nuk e pushton dot po s'paten xhep gjykatat. Por po patë gjykatë kushtetuese, debati bëhet kushtetues. Kur s'ke gjykatë kushtetuese mund të bësh çfarë duash dhe njerëzit në këtë konfuzion, këtë kaos e kuptojnë që sistemi ka rënë. Mbeta ka meritën, do ta pranojmë këtë gjë. Pse po flet se këtu do të ndalen tani? Pse pikërisht presidenti po flet për çështjen e Soros së pari? Çfarë pritet nga presidenti përmes dërgimit të letrës së hapur, dokumentacionit që ju thoni në këtë situatë ku jemi në këto momente? Unë jam i sigurt që paralelisht me këtë ndjes edhe protesta që do të zhvillohet në shtëpinë e Bardh pas ditën e sotme, pra për pak minuta pritet që të nisë ajo. Ka dhe një teori tjetër e cila flet për një devijim të vëmendjes nga përgjegjësia tek zoti Rama tek përgjegjësia tek një forcë e jashtme George Soros. Unë duhet ta shpjegoj me detaje këtë moment, se kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Të konsiderosh që Edi Rama është një gjeni global që arrin të bëjë gjithë planin tokë të heshti për zullumet që ka bërë Shqipëri, kjo do thotë o ti je idiot, o ti je maskara, nuk ka të mesme. Edi Rama është i cop gomar. Unë e them me plot gojë këtë, dhe e kam shpjeguar me vite sa i trash është në ca gjëra dhe i Zoti në ca gjëra tjera, por kurraj nuk është i Zoti të menaxhoj këtë sistem kaq perfekt. Ai është një njeri i paaft, është një dembel, është një njeri që nuk ka pikën e kapacitetit profesional dhe stafi i tij shquhen pikërisht për këto vlera që ai ka. Janë një grup lëpirësisht paaft. Janë njerëz falso që nuk kanë asnjë aftësi profesionale. Jo, duhet ta shpjegoj. Kjo si thush, situatë botërore në favor të Edi Ramës nuk mund menaxhohet nga ca legenda që janë këtu në Shqipëri. Është niveli shumë i lartë. Bëhet fjalë që të ndërhysh në Komisionin Evropian në nivelet më të larta. Kush e bëri këtë? Edi me brekushe, a edi me atlete, edi me sharmin e tij që po josh Mogherinin, këto prallat, ku t'ja thojnë këta? Mogherini tallet me Edi Ramën. Këta janë të gjithë networku i fuqishëm i Bashkimit Evropian, i denoncuar nga Nigel Farage. Nigel Farage është njeriu, si thosh, më i famshëm i Anglisë këtë moment për zotësinë që ka, për respektin që ka njerëzit ndaj tij. Njeri i vetëm që nxori Anglinë nga Brexit dhe fitoi zgjedhjet Parlamentit Evropian me 6 javë parti gjithsej, që ndërtoi partinë për 6 javë. Ky i vuri gishtin dhe tha, ju të gjithë punoni për George Sorosin. E dyta, do na thonë këta neve që në Amerikë gjithë ky networku madh që del Edi Rama, që ka lidhje të tjera, që ka gjetur të mbledh, vjen nga Edi Rama. Do na thonë këta neve që Edi Rama ka këto lidhje me Renzin, ka këto lidhje me këtë pasokun në Greqi, ka të lidhjen atje sepse është njëri zoti, shkathë të tjerë. Dgjoj. Unë kam njohur Edi Ramën nga afër, kam bërë 2 fushatë Edi Ramës, kam shtetur 2 fushata, 2000 dhe 2003.
Unë njoh Sali Berishën, Edir Metën, Edi Ramën, Eriovi, unë njoh gjitha. Mund ta them me plot gojën, është një gënjeshtër gjigande, po nuk mund t'i thuhet kjo gënjeshtër Altin Goxhës që kanë qenë antarë i bordit Sorosit për 2 vjet e gjys. Dhe faleminderit që e përmendet, se vazhdimisht përmendet edhe teksa flisnin për Soros. Unë kam qenë në aktivitetet nivelit më të lartë dhe kam parë me sytë e mi se kush janë linjat që luan. Edi Rama është një ushtar i Soros, një qahaja i çiflikut Soros, i kolonisë Soros. Erion Velia është qahaja i zëvendësues. Lul Basha është si thosh noteri që duhet kaloj pushtetin nga Edi Rama te Erion Velia. Këta janë gjithë ushtarët e Sorosit, njerëz që kanë aftësi vetëm për të bërë detyrat që u janë caktuar që në fillim. Nuk kanë asnjë aftësi qeverisëse, asnjëri nga këta. Kanë vetëm për detyrë të menaxhojnë pasurinë e George Soros, tamam qehajaj, në një çiflik. Këta janë qehallar. Unë po ju shpjegoj diçka. I ka bërë një përshtypje pse Ministria e Ekonomisë duhet drejtohet nga mësues anglisht? Sepse nuk ka nevojë din gjë tjetër përveç anglishtes. Pasi gjithë dokumentacioni i Ministrisë Financave vjen nga Amerika, nga Instituti CIT. Çdo gjë vjen anglisht. Vjen e gatshme sepse aty thuhet, nëse qeveria shqiptare nuk bën atë që i themi ne për PPP-t, më fal, është një djalë që Ermal Frashëri, më duket e keni ftuar edhe një herë ke Fox News. Nuk kemi qartë në këtë moment. Ermal Frashëri është zëdhënësi i programit CIT në Shqipëri. Ermal Frashëri ka deklaruar tekstualisht, ne nuk kemi si këshilltarët e tjerë, ne këshilltarët e CIT-it ftetaj, programit Sorosit, po se përmend kur Sorosi. Ne thot nuk merremi vetëm me parin e problemit. Nuk merremi vetëm me këshilla. Ne merremi me mbikëqyrjen dhe me zbatimin e tij. Jemi këshilltar ndryshe thot nga ambasada amerikane, thot ai. Jemi ndryshe nga Bashkimi Evropian, ndryshe nga Banka Botërore. E thot ai. Sepse po kalojmë çdo limit kohor. Jo, pse po ta them këtë? Po ta them këtë për shpjeguar tezën e ka fajin Soros apo ka fajin Rama. Këta janë qehallar. Gjithë ajo që po ndodh në Shqipëri, po bëhet nga qehallarët e Sorosit. Dhe ajo që po bëhet në Shqipëri është një agent perfekte e rënimit, falimentimit dhe shpopullimit, por bëhet fjalë për miliarda. Soros disponon pasuri pafund në Shqipëri. Unë i kam denoncuar me kohë në këtë emision dhe gjithmonë. Procedura për shkarkimin e presidentit Meta vjen në këtë kuadër dhe pikërisht për këtë foli Meta dhe çfarë pritet nga Meta dhe çfarë pritet ose cila është zgjidhja në këtë situatë. Rruga që zgjodhi Meta ishte rruga e përplasjes që fillim. Nuk është se ndodhi rastisht shkarkimi. Dakor. Ai para se të fillonte përplasjen tha që unë jam gatshëm dhe t'jap dorëheqjen, apo? Pse foli presidenti për Soros? Pse mesazh direkt? Unë kam deklaruar tekstualisht që ai ka disa asën më që do i përdori një nga një. Dhe kam folur për dekretet e presidentit për zgjedhjet parakohshme, për zgjedhje parlamentare, për zgjedhje lokale, për shtyrje etj. Ato janë asët në mëngë që përdoret në një luftë, në një betejë. Aktualisht është vetëm një kështjellë që kanë ngel në Shqipëri, të gjitha janë kapur, kanë ngel vetëm presidenca, që do ta kapi Edi Rama. Dhe Ilir Meta, për shumë njerëz mund të ketë 100 epitete negative, ka të bëjë me background e tij politik dhe historik të asaj që ai ka përfaqësuar në Shqipëri, por sot mund ta them me plot gojen që kjo është vetëm një kështjellë e cila po jep dhe efekte në Amerikë dhe në Evropë. Pse them po jep efekte? E them me plot gojen, po jep efekte. Ekoja e Sorosit në Shqipëri po shkon nëpër botë sepse Sorosi e ka fshehur Shqipërinë nëpërmjet Lul Bashës. Lul Basha ka mbajtur të fshetë gjithë problemet e Shqipërisë për që kanë lidhje me Sorosin. Ka punuar në 6 vjet që të mbahet sekret. Ka bllokuar çdo institut që të prodhojë kështu informacionesh dhe ka prodhuar informacione të rreme për Shqipërinë. Meta duke i hapur cipën kësaj historisë Sorosit, çdo gjë del vetvetiu, nuk ka nevojë për një shkencë të madhe. Që do thotë me fjalë tjera, Meta do ta përdorte këtë armë në momentin e përshtatshëm dhe ka përdorur në momentin më perfekt. Unë do thoja që ne jemi këtu përballë një situate që sot në ora 6 kemi një protestë të shqiptarëve në Amerikë. A do të ndodhte kjo protestë nëse Meta nuk do të kishte bërë atë reagim? Jo. Ata kanë deklaruar termat e protestës rama formë. Tashmë shpëtimi nga presidenti Trump. Çfarë pritet konkretisht? A ka caktuar një ambasador të re Trumpi? Ka caktuar. Këto problemet e Shqipërisë janë mbajtur gjithmonë sekret, gjithë po habitin, ja. Kur un kam 1 vit e gjysmë që vi këtu. Unë kam 1 vit e gjysmë që u jep njerëzve një informacion që nuk e kanë dhe e thonë ata, jo unë. Dhe ju e keni parë çka ka ndodhur me në kohën e Kosovës, të Gushtit, se si shkonin shikimet në Kosovë. Për coptimin e Kosovës nga Sorosi, pra. Që do thotë, ne po i hapim syt njerëzve në këtë emision, në këtë televizion për 1 vit e gjysmë dhe kjo është tash një moment, një fazë më sipërore, më të lartë. Moment që futet presidenti nuk mund të mbahet më sekret nga televizionet, po përbëhet një censurë e papar, interpretime nga më ndryshme, teza nga më ndryshme, jo se ka fajin Soros, se ka fajin Edi Rama. Fakti që kjo gjë po hapet pak nga pak, unë ju siguroj, do habitet bota me Shqipërinë. Se kjo që ka ndodhur në Shqipëri nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës. Është rast unik. Eksperimenti shqiptar është njësoj si mbjetesa stalinizmit në kohën Basenver Hoxhës.
në 86-ën, 87-ën. Shqipëria ishte staliniste dhe kur vdiq Enver Hoxha. Në bota e kishte zhdukur në 60-ën. Që do të jemi rast unik dhe sot në botë njerëzit do hapin syt, siç i hapën syt kur pan Shqipërinë në vitin 91. U habit botën. Ka zgjedhje në këtë situatë kur kjo agjendë është futur kaq thellë në programin qeverisës? Unë mund ta them me plot gojën, nuk ka asnjë shpresë për Shqipërinë nëse shqiptarët nuk zgjohen. Pra është çështje ndërgjegjësimi e para. E dyta, demokratët janë fajtorët më të mëdhenj kësaj situate sepse mbajnë akoma në kurriz njeriun e George Sorosit, Lulzim Basha, i cili po hesht për 8 ditësh megjithëse presidenti ka bërë akuzë. Dhe e fundit do thoja, kisha qejf që të paraqisa një fotografi që ja kam çuar regjis, jam bashkë me Indrit Hoxhën, ish deputetin e... Na ndihmon regjia tani me foton? Është Indrit Hoxha, ja ku është. Këtu jemi në 4 korrik. Indrit Hoxha na bëri një ftesë shumë interesante, është deputeti që dorëzoi mandatin, që nuk pranoi të marrë mandatin të betojë para Gramoz Ruçit, deputeti i Partisë Demokratike. Shkoi madje në seancën plenare. Na afroi këtë zyrë, mu përballë parlamentit, tek komitetit për ndjekurve politik, tek shoqata e përndjekurve kombëtar, e përndjekur mbar kombëtar të Shqipërisë, për të hapur të parën zyrë të asaj që quhet koalicioni qytetar për Shqipërinë. Një koalicion, duhet ta theksoj të prandaj po e jap, pro-amerikan, që është kundërvënë prej 10 ditësh me forcë celulës anti-amerikane të Lulzim Bashës, që nga dita e premte deri të dielën, mbase mund të them edhe të shtunë, edhe të hënën, ka vazhduar me fake news e kundër Amerikës, kundër ambasadorës amerikane, kundër Donald Trumpit dhe kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës, si pjesë e agjendës Sorosit në PD për të shkatruar PD-n, dhe ne kemi qenë personat që kemi bërë një frenim të fortë të këtij trendi anti-amerikan që po ndodhte me urdhët Lulzim Bashës. Amerika është vendi numër 1 që mund të ketë shpresë Shqipëria, po janë edhe 10 vende bosh poshtë Amerikës. Se si është qëndrimi i SBA-s ndaj Partisë Demokratike në fakt? Partia Demokratike ka marrë mesazhin. Partia Demokratike ka marrë mesazhin me kohë e Vajtës Sali Berishës në zyrë, një titullar shumë i lartë amerikan, një zyrtar shumë i lartë amerikan, dhe i ka bërë të qartë që Amerika ja ka dhënë kryqin me kohë Lulzim Bashës. Lulzim Basha shkapur me preshën dorë në Amerikë. Lulzim Basha nuk mund të lejohet nga Amerika që të marrë pushtet Shqipëri, dhe atje në PD shumë njerëz e dinë dhe heshtin, dhe ata janë për mua njerëz edhe më të këqinj për demokratët se sa vetë Lulzim Basha, sepse heshtja e tyre, pasiviteti i tyre, duke e mbajtur kurriz armikun e Partisë Demokratike që punon non-stop për Edi Ramën dhe për Erion Velin, dhe unë mund ta them me plot gojë që lufta e vërtetë e Ilir Metës nuk është me Edi Ramën. Lufta e vërtetë e Ilir Metës është të mbrohet nga Lulzim Basha, që e godet gjithmonë pas shpine, dhe të gjitha lëvizjet e dekretet e presidentit kanë qenë për të shpëtuar opozitën që Lul Basha të çonte në humner. Dekreti i parë ishte pa datë, apo jo? Ishte për të frenuar përplasjen. Kjo e bën metën politik, partjak? Jo, kjo metën e bën ju që shmangu përplasjen dhe konsumimin e opozitës. Opozita mori mesazhe shumë të qarta për veprimet e saj. Dekreti i dytë i presidentit që ka qenë për datën e zgjedhjeve, ka qenë prap i refuzuar nga Lulzim Basha. Do t'i bëj apel gjithë shqiptarëve. Du ta kenë qartë që shansi për 13 tetorin është një shans i domosdoshëm që njëra palë të paktën ta pranojë. Kur asnjëra palë nuk e pranon 13 tetorin, presidenti ka për dalë blof, do shkarkohet dhe ne nuk do kemi mundësi për zgjedhje. Data 13 duhet pranohet nga opozita në mënyrë që topi t'i ngelin der pozitës. Sepse asnjë huaj nuk mund të negociojë në Shqipëri kur asnjëra nga palët nuk e njeh dekretin e presidentit. Dhe loja e Lulzim Bashës është të mos njohë datën 13 tetor për të ndihmuar Edi Ramën për të shkarkuar presidentin që ta marrë Gramoz Ruçi. Loja e Lul Bashës është e tij do zgjasë derisa Erion bëhet kryeminist. Merr valixhet ikën në Holland. Ka që detyra ti në Shqipëri, për këtë ka ardhur. Ky është qëllimi i se njerëzit thonë a do të bëhet kryeminist. Lul Basha kur një vetë s'ka pas plan me bëj kryeminist, se është diversant që ka ardhur për mision tjetër. Nuk ka ardhur për të bërë kryeminist. Dhe ka shumë rëndësi që unë jam sot ditën e diel para protestës së mrekullueshme të diasporës në Amerikë, që është Erviz Zholi, një djalë i mrekullueshëm, një gazetar i ri, një avokat i ri që kanë ndërtuar gjithë këtë rrjet, nuk e di ato postrat mund të shfaqeshin nga regjia. Fotot që kanë të bëjnë pikërisht me për gjysmore para lajmëruar për në orën 12 në orën lokale. Për gjysmore ajo do të jetë, besoj, me orën lokale të Amerikës. Jam fantastik këto postrat, edhe ngjyrat më pëlqejnë në fakt që i ka bërë. Për teksa çfarë kërkohet konkretisht nga Trump? Nga Trump, shpërndama formë është i njëjti term që është përdorur dhe nga presidenti kur thonë njëri nga posterat. Po kërkohet që ambasadori i re të merret sa më shpejt me këtë çështje. Po kërkohet që zyrtarët amerikanë
të trajtojnë Shqipërinë me prioritet maksimal. Sepse situata tashmë doli mbi ujë. E vërtetë po del. Amerikanët e dinë mirë që Lulbasha për kë punon, por amerikanët tashmë, që po ngrihet sensibiliteti, do të kenë shumë shpejt reakcion. Fjala e mbajtur në një formë editoriale të mrekullueshme nga zoti Frank Shkreli, unë kam thënë çfarë ditë që nxori që do të ketë një eko të jashtëzakonshëm në Washington. Takimi dje i presidentit Meta, që ishte me Eliot Engel, ku shoqëroheshe nga një shqiptar amerikan shumë i rëndësishëm, që i lobit shqiptar në Amerikë, në fakt nuk ishte një takim i rastësishëm, ta shpjegojmë publikut. Kryetari i Bashkisë Gjakov, e fundit. Kryetari i Bashkisë Gjakov është i Haradinajt. Kryetari i Bashkisë Tropoj është i Partisë Demokratike, po dihet që është mik i Sali Berishës. Ju besoj kuptoni çfarë ndodhi atje? U vu rruga Eliot Engel. Kush kishte kompetencë për ta bërë këtë gjë? Kishte kryetari i Bashkisë i Haradinajt, kryetari i Bashkisë miku i Sali Berishës. Dhe ky takim nuk ishte thjesht për një rrugë. Ishte më shumë se aq. Ishte mesazh i rëndësishëm i shpërndarjes mesazhit. Dhe fakti që Lulzim Basha nuk ishte atje, kuptimi shumë i qartë. Basha nuk është kurkund ku ka amerikan. Nuk mund të ketë Lulzim Basha ku ka amerikan, sepse Lulzim Basha është njohur që ka një agjendë anti-amerikane. Dhe ajo që ka bërë ai ditën e premte jo sepse Shtetet e Bashkuara dhe ngul këmbë te kjo pyetje se kjo është aluduar shumë, jo sepse Shtetet e Bashkuara nuk e mbështesin opozitën në të gjitha aksionet e saj opozitare? Shtetet e Bashkuara janë të qartë që kjo opozitë sa të ketë kryetar nuk ka asnjë shans që ta mbështesë këtë opozitë. Asnjë arsye nuk ka tjetër Amerika që nuk i bie Ramës përveç se të mos japi koncesion Lulzim Bashës. Lulzim Basha është bërë pengesa kryesore e faktorizimit të opozitës, por mbi gjithë është bërë pengesa kryesore e krijimit të klasës së re politike dhe faktorizimit të ri. Sjellja e Lulzim Bashës është në dëm të interesave amerikane dhe ai e vërtetoi me urdhrat që dha ditën e premte, të shtunë dhe sidomos të diel, për të përhapur fake news-e kundër ambasadores së re amerikane. A dini kush është ambasadore amerikane? Më çoi sot dikush një video shumë interesante. Tregonte në fakt në vende me konflikte të mëdha, por për ta mbyllur se jemi vërtet në jepte koreano veriorët duke qarë kur kishte vdekur mbreti para 20-30 vjetësh. Ishin pamje identike me Tiranën, kur vdiqe Veroxha. Prandaj kanë sjellë ambasadore. Se ai kupton mirë këtë regjim komunist, e kupton mirë atë pasojë, kanë sjellur një ambasadore krejtësisht përshtatshme për Shqipërinë. Sjell një ndryshim, ose shpeshherë periudhën e fundit, veçanërisht pas protestave, është thënë që nuk duhet ta kërkojmë më shpëtimin nga ndërkombëtarët. Unë se kërkoj nga ndërkombëtarët, unë kërkoj nga shqiptarët. Po kur shqiptarët luajnë shumë keq me ndërkombëtarët, ti ke nevojë të korrigjosh këto gjëra. Shqiptarët, në këtë rast, Partia Demokratike ka 6 vjet që prish çdo lloj marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe ka fokusuar gjithë Partinë Demokratike gjoja me këshilltarin e Merkelit. Ju e dini që ai burri nuk është këshilltari i Merkelit, është një gënjeshtër e prodhuar nga Lulzim Basha. Ai është një person periferik në një parti ku ka një punë që ka të bëjë me transportin. Dhe Lulzim Basha e shet si këshilltari i Merkelit. Në Martin Hens. Po, është një mashtrim i madh. Është një teatër i madh për të gënjur Lulzimsat, siç gënjyen me listat e zgjedhjeve ku Lulzim Basha nuk bëri asnjë vëzhgim që të mblidhte të dhëna sa ishte vërtet reale pjesëmarrja. As 15% ka. Është diskuri në fakt në Komisionin Shëndetësor Zgjedhjeve, ndoshta po i mbledh ai. Po jo, pra nuk i mbledhin dot. Sepse do gjejmë vetëm gjurmë të ndryshme, por kishin për t'i pasur brenda orës, në thënë, ose BE-ja do kishte një raport brenda orës që tregonte gjithë tabelën se si kishte marrë pjesë populli. Sa ishte referendum pjesëmarrje, nuk kishte të bëjë me numrin e votave, se sa mori njëri, sa mori tjetri. Vetëm sasia kishte rëndësi. Lulzim Basha edhe tregoi edhe këtë që nuk zhgënjen asnjëherë, e sabotoi edhe procesin e numrimit të pjesëmarrësve, që ishte shumë e thjeshtë, po doja 4 shoqata e kishin bërë, kam thënë herën e kaluar këtë gjë, që mund ta bënin këtë gjë. Unë një apel fundit kam për demokratët. Nesër do shkojnë protestë në rreth orës 20. Pra, në 5 fillon parlamenti, ta shkojnë 20. Masi këtë marru punë parlamenti, shkojnë këta, si pas dasme. Ke parasysh? Kanë një mundësi të madhe nesër, kanë një mundësi të artë. Ta marrin Lulzim Bashën dhe ta hedhin në lanë. Dhe do ta shohin se si rrëzohet Rama brenda 24 orësh. Faleminderit që ishin me mua në studio. Faleminderit. Do të shkëputemi tani, do të shkojmë në publicitet.